Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ditën e sotme Enca është bërë nostalgjike dhe ka ndarë në rrjetet sociale disa fotot që nuk i kishim parë kur më parë nga fëmijëria dhe adoleshenca e saj. Ajo ka publikuar disa imazhe të shkrepura shumë vite më parë, por pavarësisht kohës që ka kaluar, duket se Enca nuk ka ndryshuar fare. Ajo vazhdon të ketë po të njëjtat tipare të ëmbla, teksa shprehet se e ka bërë veten shumë krenare me gjithçka që ka arritur deri më sot në jetë. Ajo ka treguar se për 3 vite ka marrë leksione pianoje, ndërsa për 7 vite ka marrë mësime për teorinë e muzikës dhe vokalin. Këngëtarja ka postuar një foto ku ka qenë 12 vjeçe dhe shihet e shtrirë në peshinë e veshur me bikini. 12 vjeçarja më e keqe. Pasha Zotin, unë 12 vjeqe do të vdisja për muzikën time tani, të bëra krenare, shkruan ajo. Kujtojmë se projekti i fundit i Encës është Rakia, i cili bëri bujt të madhe për shkak të skenave të saj të nxehta me Beartë Recepin.